Ligji për aftësim, riaftësim profesional dhe punësim të personave me aftësi të kufizuara nuk po gjenë zbatim në kompanitë private. Në mesin e rreth 800 gjobave që janë shqiptuar për 6 muaj, Inspektorati i Qendror i Punës kanë dëshkuar këtë sektor edhe për mospunësim të personave me aftësi të kufizuara. Dhe në raste që nuk e ka, atëherë duhet i punësuari, do të thotë sipas ligjit dhe udhëzimit të këtij ligji, duhet të pagoaj pagën minimale i cili derdhet në fesarin e shtetit dhe është dedikuar për aftësimin profesional dhe nevojat të personave me aftësi të kufizuar. Ka edhe shqiptime për të bë, që ndaj subjekteve që nuk kanë respektuar ligjin për aftësim, riaftësim dhe punësim persona me aftësi të kufizuar. Për mos respektim flasin edhe nga organizata që përfaqësojnë interesat e personave me aftësi të kufizuara. Kemi informata se inspektoriati i punës po shkojnë në për kompani biznese private, po kërkojnë për i tyne që ta zbatojnë ligjin, që do të 50-tin, ose të gjobitën si mbas ligjit e cili e përcakton. Nuk kemi informata se sa gjoba jë ndonë deri me tani. Ky ligj nuk është duke gjetur zbatimin e plot dhe zbatimin të them konform nevojave të personave me aftësi të kufizuar të cilët janë të gatshëm për treg punës. Ne ende kemi një mos respektim të duhur nga sektori publik në raport me punësimin e personave me aftësi të kufizuar brenda këtij sektori. Kemi një numër konsiderueshëm personat më që kanë grada ndryshme profesionale shkencore dhe atë pa dyshim që kanë shpesher kanë diskriminim në që se ka dhe në thiri konkurs të hapën në sektorin publik, pa dyshim që dhe në sektorin privat.